Përshëndetje të dashur miq, këtë vit të ri 2023 duat ta nis me luft. Me luft si vjet, dhe me thënë si në 2023, si në edhe në këtë vit të fillojnë fuqishëm. Duke qenë se u shlodhëm darkën e vitit të ri. Ja, ngërë më knaqëm, unë goko më bëmë, e trejtë ta nis kamë. Rëmbejni armët, armët. E, armët figurativisht, jo armët këshuar, se jo, se imi të bëjmë luft me serje, me plagosje, me bazuka, me tanqje, me gjerë. Në isë gjithë e si, duat të dalë në temë, sa më shpejt. He, ti e të mundur. Ta shkatrojmë kryeministrin, ish kryeministrin, Edi Ramën, do më dhënë, do shkatrojt jerdi fundi, ka që ishte. More fund. More vesho, gjatovina, ka që po të themun. Për para të gjithë, vetëm për para...